Let's go, Bull. Let's make what? What's that super bad short so long? Too good on that. Ой, ой. О, крокодил. Наш под задерачка, брехиня, си ми... Ми бит ник, шта че ми дресен? Ой, я бы сосун ка ник, рекор вес... Му рахум са те се... Се гук не. Ки сует? А я ди че е ко прогу не граде? Па я ди че е ко, па му рахум ва лоу са те се керсит... Гук ту нгол. Кем, ça të para banese si në rej me dhe djem së mangupski, ha? Qa këri bo? E në rej mangupski me dhe djem para që të para banese, s'pe dhe ta i vea një kurina. Që shbe një rej, a e normal ti? O no, si te kum prit njonin tullin, kry. Kry dhe hum dhe ua. Tull? A e më normal ti? Ja, ja, i gore për bëj, guri e më rrug. Ajgore. Po shka, së dhe të më rej, më zëmë bëtë probleme në drahë. E, më sa një nëjë, vërëm të gu. Qërë guri, tullë guri? Hej, ti është ta me tonë diqka. A po më regjistrëm për në karatë, se përgëm qeha, a ke po që shkrejnë atë. Si në filma që ishe shumë atërë. Ti me të gjithë në kalatë. Po dhe? Me të gjithë në hovë këtë britë atë. 20 kila e në cërë. E e kësha në karatë të hamon me më të gjithë të ti. A po më regjistrëm për më basket. Po mizë. A të do të me koni malë për basket, a disi sa është i rëndë tëpë i basketet me të prit dikosh 30 pa vetë dhjetë, glemë. Basket! A ne prit. A ne prova për më regjistrëm bëks. Ty për të me shku bëks, nërëj. A di që bëksia atë jo matë budal me pisë për të instalë. Pëso këshu e? Qysh pëse? A ke këshu bëks në herdi? Që shumë bashkë një që të baki, të vetë? Pa, ani, a se ke vrejtë që bëksia atë jetë budala? Ju... A i rresat mund me të bëmë me e bëmë me e bëmë, a i nuk i ka përcet gordën e me ikë për e rejnë aty si lëshë. Po i gëlla, pa e shë që bëtë rejtë! Po s'ku dzënaj me ka përcuj, a ditë me luftu! A shte i lëgarisin tëtës, edhe ku me dite që i zëmbi bëksi? Zban bëks, harë, i që mo? Ka shpi jas për rejtë be? O, ka shpijat për vjetë, shka ti tash atje, që fërka. A me pra, diqka? A pëm regjistrën kërës të anglishtës? Kërës të anglishtës? Ti me nëzje ke mësu Shqipen, Hanobili nuk e di mirë, ti po të me mësu anglisht. A me pra, gjermanisht? I rije, bre, ti, i tërës bëthë, më sëmë lëllë me këto fari desh, më hongre. Rëllëca të, është që më të kështu e televizionën? Parë kërë shumë. A një pra dhe qka? Apo ma regjistrën lejnë e kërët? Këm qemi në kërët? U Ares, sovjetik i ti? 12. Ku ke po me 12 vjetë që regjistru dikosh për lejt kërët? Që e fshio? Po një te po këm qemi gëro? Ku t'i bëdi ova ki qef nuk ki vjetë për më mësu migra kjerë, dhe tullë. Ti me nëzje mësu një biciklës migra dhe më mësu migra kjerë. Po anë i desë me bu me ditën e migra kjerë, dhe ty nuk t'kish avet heqë. E qa përda? Kisha po mësëm heqë. Po po këm qef ti me mësu qysh migrojë, qysh me intë majte, qysh me andru atë senet. A po, a t'u ka bu më nëmë mësu migra kjerë? Shumë vëllam. Qysh ka me nëse një kapat, anë të nëzirë, anë që të të mësërë në skinë e ujë me shku atjec, se e atje bilës më me shku hesni, se i ri. Hajtë se, që i përpër shtatë ka si vëllë, no? Hajtë si, banë, banë. Më rrë të uome. Hajtë, që më njërën kom shtë, që kjeve, unë jam kjerë, këtë mund që përpër, që të kjeve e ka derën që të, qka banë të tash për me hinë kjerë? O qile dere me hares hinë për dere, qile dere me kjeve? Mshile dhejrë të... Që për mshile? E mshile dhejrë, që kjo është timon, e valonë, që i thëj nëra. Ka dole, më sësim që bja thërë lagerat, kjo me lagerat është. O kuj? A pa të më mësuaj, a pa dhe ti një gra? Ja, për për mësuna. Moje valonë. Qërë svirin, a? Moje njerë e valonë, le svirin në vime, në rentë, të më gjerë funit atja. Që tu e ki kvacilën, të rejë? Pa. Jo me këto, ma tjetin, që të kështë një që të jem gasë.
Çıtı mı yap gaz tek aşın tutu. Bu, et taş. Çıkı pırşan mı veçe? Çoçkı. Në rusë shvejci, ve o ladi. A, kështë që apë një? U, që tje për shamë një alë i drita, që trak, trak e sirë të. Që një arë zëtë? Hajtë dhe zë drita të një? Më më rashtu më më apë dhe me këpullë pullën atë qka, veç e sirë të. A, aja leza? U, leza një kishtë ashtë, ta është leza kjerë, që qilë që një, që të për shamë lashtë qilë që, hajtë. Leza drada qilë që. A. Edhe, ju mërë këtë dore me dheve qilë që drada që. Valonë me sërfëm, valonë e stërmë, në shka valonë nga njerë për pjetën. Kjo e ti kapë që të. Që të e lezë, kje da e lezë? Tu e këmë lezë. E ta shë për shamë, mëllë, që të e kje atë varë në mëzumë shvecive, po dojë në amonisë, hajtë. Shkele ato kvacilën atje? Jo këto pa kvacilën në atjetën, që shkele din s'kaj. E shkele? Pa. Që të në porën? O e nuk e me njo, që në budol, që shtë, edhe në porën që shtë. A. Që ta, bu djetë, që të në porën është, dje që shtë tash, e që të vërën, e hekë, mëse moj me njo, që aprish lavirat. Hajtë njësë të tash, jep i gaz. Momentu, mo shumë, që pa ti, o pa ti manë kjerë, jo dhe. Po gote ti muatë. Për mas, pa ti manë. Kobre. Ko që të mërë këshu e përpora, ma që kjerë të djetë, që e përpora. Zarëllet mojë që është, hajë. Hajë, ta shjetë të gjo, që ta shjetë për shamën komunikacion, a për shekjerin për pora që kizë është... Jo, së për shëgjerë. Hares, kishe ko kërë, jenë komunikacion. A, kishe ko? Një gollë tresh është për pora, pak i në rysh që të, me tabela që e kujko, dëzhetta, a për shekjerin. Edha e është të jesë, ti e të e për cilë ato, a për të më mësua jo buzë e plofe. Për fa A jetë të shku? Pu. E dhe i për i herë nolle, të rangë, që dhëtë me bëti? Që dhëtë me bëti nga, që është ashtë kalëzëj. Po që apë nolle është në rrugë më të grahe! Po, që i të bëmëre? Po që shë nolle me të së rrugë? E ti me qërë gjomim i për ti të atin, a i me latoj me të me të rrosë grësht me të leon vizak, apo që në gjomim? Që? Këtërë për një, këtë ashtë birë, këshirë gjomim? Duhet me koqitë edhe ti, nolle taj nolle që edhe ti, se mos po nolle i bjen për mas, edhe jetë fajtore. Nalle kjerën, koqitë, hajde, koqitë, koqitë, uo mo shumë, me koqitë ditë nolle të tamën. A, okej. Edhe pretë tash ditë njëse, taj, a përshe, unë njësa i shkaj, njësë edhe ti, hajde. Uo mo shumë, se valë të mërë, a, buhë, hajde, a, u bëtëm, që, a përshe, a mësëve, hajde tash. Jesë më pëlqenjë. A ta që është në bëmë në kashë? Po, ti be... A ta që rëtullum? Po ta shë në pa... Për qëka rëtullum? A për ti për qëka rëtullum? Që e pucita. E pucite? Edhe nuk i vëmenshëm me këshyrë për pola, me këshyrë për onë. Shërë që ta rëtullum, është edhe bërë shëllam në kjarë. Do të në poshë... Ka të tërësimi i bëmë komunikacion për të rëtullum. Qysh, është më nëzita? E ki dhe ki pasyri, në të këshyri për masë që ta e në cytë e kote. Ube? Gritë është da e luster? O, ju a jo, kishe në kellë, ke pasyri. A, ke pasyri, që e për dëkore, dëkore. Që për nolle, shtash kina më riku i në anistë, për nolle është edhe dilë pikirë, në shkë kondi, ko që i këtë me kellë së më në shkëm. Kishe për shkëm e pikome. Ha, e qashtë, hajde. Hajde, qimë. Ku arest? Po më su ma me anaj kësh? Qështirë me valonin, li valonin kërë? Pa qilë dirën. E qilë dirën, po është, e porë dyrë li pa qilë eqë. Li valonin të, hajtë tash dirë. Ku? Shka pa shkë me pikove. A, e valonin? Valonin rrën kërë, mëre. Ku i shoba su ma me anaj kësh? Më qilë dirën. Ku? Ku e ku vlonë kërën dhez? Unë e shkimi, unë e shkimi, hajtë. Hajtë. Kumplë, në vardjoli korin, sa të s'ko më bëheqë.